Deputeti demokrat Dashnor Sula ka bërë një denoncim të fort lidhur me shkaqet e vdekjes së 28 vjeçarit sot në komisariatin e Kavajës. Deputeti shkrua në postimin e tij se Iriu nuk ishte vetvrar, por kishte ndruar jetë si pasojë e dhunës që policia kishte ushtruar mbi të. Postimi i plot nga deputeti Partisë Demokratike Dashnor Sula. Kavaja u trondit pas ditën e sotme nga një ngjarje rënd, ku sipas raportimeve të para, një 28 vjeçar me inicialet IS ka ndruar jetë në ambientet e komisariatit të policisë së Kavajës. Burimet më konfirmojnë se Iriu nuk ka vrar veten, por ai ka ndruar jetë si pasojë e dhunës barbare që kanë ushtruar punonjësit e policisë. I bëj thirrje prokurorisë që të zbardhë ngjarjen me profesionalizëm dhe pa lejuar manipulimin e provave. Opozita po ndjek me vëmendje ngjarjen dhe inkurajojmë organin e akuzës që të bëjnë punën në mënyrë të pavarur. Ndërkohë, në njoftimin e publikuar nga policia deklarohet se Iriu është gjetur i vetvarur brenda qelisë së tij.